Përshëndetje të ndëruar shikues, mirë se vini prapë në këtë kursin negative me Muisen. Jemi duke shpjeguar, do të thotë, se si bëhen pastat apo makaronat, përndryshe si quhen tek ne, por në mënyrën më bazike, më thjeshtë mundshme dhe si bëhen në mënyrë origjinale. Ne zakonisht jemi shumë mi pas këto thatat që blehen në dyqane, s'ka kurrë këtë keqe në to, por kemi thonë se pasi jemi duke spjegu bazat e kuzhinës dhe përgjithsisë si përgatitet sa, atëherë kemi vendosë që me tregu edhe se si vjen deri te kjo pasta e thatë. Andaj, këto tash për bëj këtë kraterin e gatshëm, se vetëm se për ata që ne kam përcjell dhe kam po se që hajmë t'i bo, po për ata që nuk ne kam përcjell, atëherë kemi këtu miell të përzier se mola, që është miell pak më i trash se mielli normal, dhe miell thjesht, por kemi thënë se mundet më bëhet edhe vetëm me miell thjesht pa kurfar problemi. Sot, pra kam këtu përpara cvekla, repan, repe kuqe, panxhar. Qysh do t'i thuni? Kam përpara këto dëblume, dëzime dhe dëblume. Kemi spjegu më herët se si zihen këto repat kuqe. Por ban edhe të gatshme që janë, do të thot, në për dyqane dëblime të gatshme. Këtu kam dy vezë, si gjithë një. Kemi bo receptën me dy vezë. Është recept të thot jo shumë e madhe, është e vogël. E këtu më përdu vetëm që këtë qa përdu me bo, hajtë. Përdu, mi thuj vezet të, njëherë. Edhe me marrë dhe të thëtë si që kemi bo edhe me spanaq, vetëm këtë langën e repës, nuk për nga duhet komplet mishi, po për nga duhet ma shumë shia edhe në gjyra e saj që me bo pastër në kuqe. Pra, atë spanaqin e kemi blu me blender, bashk me vezë, dhe e kemi kullu mund këtë mënyrë, bashk me vezë. Kjo është e blu me e gatshme, dhe të thëtë vetëm e shtypim për mes një site, në mënyrë që nëse ka ndë një copë trepës që kam betë pa blu, atëherë e evitojmë ato kështët me këtë sitën. I qita 2-3 lugë, tash pak në varët edhe se sa është e langshme kja, po sa është e blume. Vetëm sa të merë këtë pamjen e kuqe veza, dhe të thëtë, nuk ka në një thotë në një sasi me thonë që do të qikash apo qikash. Kemi thonë pra 250 gram miell për dy vezë, po në këtë rast, pasi që ka dhe edhe diçka tjetër ju ka shtu, atëherë të hëtë me pas pak ma shumë miell. Por, që ose s'keni peshore me peshu si unë në tash këtë rast, atëherë punën tahmini. Peshore ma e mirë s'ka. Edhe vetëm vazhdojmë ty e marrën ka pak miell anash, deri sa të forcohet brumi, si kurse edhe ato tjera që i kemi bë. Pra, fillim, miro mës me prish këtë kraterin, sa është këtë brumi ende i hull, mënyrë që mës më shka përderë në për tavolin. Për ndryshe, nëse keni ndo një maqinë të madhe që e bluni banë edhe me përzini, banë edhe me maqinë me përzi, disa e bojmë pastën në atë farë procesorin që blunë perime e tjera tjera, po jo të gjithi kanë ato, andaj për të regojmë se qysh bëhet me dorë. Pra për përdori pirunin në mënyrë që deri trashët pak brumin, në mënyrë që mësë mund gjitë shumë në përdur. Për ndryshe nëse
vendasni vetëm me durë me po, kërë farë problemi së është. Pra kemi thonë këj brëm, do të me qenë shumë i trash, shumë i fort. Nuk bën as pak me të nxitë në përdur, për sepse të hollohet qaqë shumë me në makinë pasta, sa po me të hollosë, që do të me konë te për i fort. Për ndryshe, atër nxitët, gjithë ka edhe nuk mund është me arrit me bo pasta me ta. E tash, po menoj se është mjafti fort. Edhe si gjithë bruma tjerë, i pështjeli me najlan, e folit najlonit dhe e fusim në frigorifer për 10 deri në 15 minuta. Nuk ka nevoj ma shumë se 20 minuta me najtë, po banë edhe me najtë 2 ditë. E deri sa ne të pështjelim brumin dhe të fusim frigorifer për me ndajtë, për me pushu, atëherë shkutemi pak me marketing dhe rikthejemi për sëri. Qumshtoria Drena prodhon llojra të ndryshme të djathrave, shmand, ajran, jogurt e tjerë. Janë produkte vendore, të freskëta dhe 100% natyrale. Karigat dhe tavolinat e Elnor janë unike në formë dhe dizajn, të punuara me stil dhe inovacion. Kualiteti e bukura dhe stili kanë vetëm një emër, Elnor dhe Ukaj. E janë i dhe binduni me kualitet të garantuar. Në kohën kur të gjithë brengosëshim për kualitetin e gjërave ushqimore, babai ndërtoi firmën e tij të pulave, duke i rritur ato me kujdes e dashuri, duke i ushqyer ato me ushqim të freskët e natyral. Në një ambient të pastër dhe ekologjik, duke i sjellë me dashuri të gjitha produktet e pulës, nga familja ime për familjen tuaj. Konsoni. Nevojitet kohë, 135 vite shije, në se cilën kokër, përgaditja ime, arti im, melmesat kotën im. Konditoria Shtëpia e Ëmbëlsis. Ëmbëlsirë artizanale të përgatitura me përkushtim dhe pasion. Konditoria fornizon hotelet, restoranit, kafeterit dhe pasticerit më eminente në vend. Njëkosisht përgatitim torte për ahengje të mdha, dasë, madhitinje e tjera. Realizoni festat dhe mbledhit tuaja me ëmbëlsirat tona. Na kontaktoni për mes rrjeteve sociale si dhe numrave të telefonit. Pra, tash ka qëndru kjo brëm. Dhe i dhejmë 15 minuta në frigorifer. Njërë që të zbuntet pak. Dhe të lëshohet kështët, kemi thonë që gluteni më lëshu, mënyrë për me funksionu me konë ma elastik pastaj. E në jves në mbetet, jetër pas, me fillu me të hollu. Gjithmonë fillim për të hollu me të hollu së dorës, pastaj me makinë. Edhe pse jo të gjithë e kanë makinën, për kjo është punë meraklish. E meraklia dëhët me bli makinën, zban për e bli. Pra, për me bo ma drejt, e bashkojmë kështë një hëtë. Nuk po shkujna shumë me format të ndryshme
të makaronave, sepse si jemi në natë, në thonë kështë kështëmisht në atë orë të mësimit, jemi njëherë vetëm fillimin e pastave, në të thotë se si pohët brumi. Gjithësi, dhe të vjenë koha kur edhe dhe të spjegojmë format të ndryshme të pastave me dorë që bëhen dhe si bëhen, apëshe, qysh po në gjitët brumi që i bjen ka qenë pak ma i hullë se që dëhët me qenë. Po më bëdo këtë që s'kena bu shpageta asë njëherë, vetëm i kemi të regu si prejhen për ndryshe jo. Hajp i bujmë sot shpagetat. Kështë pra në qafë se dojna që këtu mi deponu, atëherë i lymë pak shtët me milë, mësë më kapë njëra me tjetëra. E pastaj në folit najlonit dhe në frezë. E si recetur, kam përzirë një shumë thjesht, dhe tëtë një recet më ma thjesht s'ka kushkan, vetëm shpageta apo pasta e zirë me djathë të freskët dhe gjalpë. Kemi thonë këtëne nuk ju duhet ma shumë se 1 minutë e gjysë, maksimum 2 minuta. Për muzi, po edhe tash e kemi edhe recepturën shumë të letë. Në thëtë vetëm, hoppa, jo vëllas qëtë pa e qëllë. Në thëtë gjalbë. Ta ujë i pastës është i mirë, sepse e ka edhe atë milin që lëshohet nga pasta, atër pak e trash. Ose në këtë mënyrë, ose i kullojmë. E mi këllu është ma letë pastaj mi. Pra, recetë thjeshtë, po na jem të spjegu ma shumë brumat, se si bëhen të ndryshme me ngjyra. Kryp biber. Këtëne brumave nuk ju kemi qitë kryp. Parën ditë po, masën e jo. Dhe me thonë banë në dy mënyrat me po, edhe pa kryp, edhe me kryp. E këtu kemë djathë freskët, apo që fse gjeni rikota djathë, atër është pak ma i mira, është ma i fort, edhe ma italian. E, përsheni pra që fse në që fse kjo brëm pregaditit me herët, se sa shpejt mundet më bu një pasta me këse pastat freskët. Pra, shpresojmë që kemi arrit me dhonë atë mesajnë që po dojmë me dhonë, edhe shpresojmë se dhe ju do t'i pravëni këto të shpia të juja, o një lo prapë në shoshni me emisionin e pasdites, e ne shihemi dytë e tjera me ngjyra tjera të pastave.